Çka të re nga përqendrimi i trupave ushtarake të Serbisë në veri të Kosovës që le të themi e justifikon shqetësimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Patjetër, fakti që Serbia ka qenë gjithmonë aty, ushtria e Serbisë ka qenë gjithmonë aty. Jo, s'ka jo. Normalisht, ne kemi për bota ka dështuar për tipar shenjat e qarta që ka dalë nga Serbia. Shenjat e hershme, po them, aty nga viti 2008-2009, Serbia kërkoi dhe arriti të rishikoi marrëveshjen e Kumanovës, e cila e ndalon të ushtrinë serbe të futej në zonë demilitarizuar që është 5 kilometra. Në nivelin Kjo zona tampore rreth kufirit. Po, dhe 25 km ishte në nivelin aeror. Pra, mjetet aerore serbe nuk duhej të afroshin më shumë se 25 km, ndërkohë që ato toksoret jo më shumë se 5. Arriti Serbia, duke bërë atë djalin e mirë, në raport me NATO në BN, se ka pas, ka ndjek një kurs të caktuar sjellje, arriti që ta rishikoj që thënë, nuk kemi, ne me NATO jemi në marveshe tani, ne bashkëpunojmë, ne me bashkimin Europian jemi në proces negociatash. Ne si jemi të këshqip, se du të majmë në një zonë tampon me skufive tanë. Dhe e hoqin. Ndërko që pastaj e hoqin për të afruar trupat. Dhe herba se i kanë afruar. Afrimi tanishme është afrim operacional, nuk është afrim rutinë trupës atje. Fakti që është qetësuar shpia bardhë, se ishte zonë si shpia bardhje që e denoncoj, që ta kemi zbuluar për që drim të rrezikshëm trupash, është pikrisht përgjigja se çfarë deshi kjo pararoja në Kosovë. Kjo pararoja deshi të krijonte argumentet për këtë pjesën që vjen. Ka mundësi Vučić të shkojë deri në atë pikë? Vučić ka nevojë, ka interes dhe ka detyrim kushtetues që të ecë në atë rrugë. E ka detyrim kushtetues të ecë në atë rrugë. Pikë. Po, a mundet realisht? A mundet, kjo është çështje tjetër. A mund, unë nuk besoj që mundet. Nuk besoj që mundet, kurse si nuk mundet. Është një rrezik i arsyeshëm? Por futja e Serbisë në territorin e Kosovës? Serbia ka treguar, ka dëshmuar gjatë këtyre dekadave që kanë kaluar që është e gatshme për të hyrë aventurave të tilla. Të gjitha asgjë s'ka mundur Serbia në fakt. Po shumë gjak ka derdhur në Ballkan. Në Bosnjë, në Kroaci, në Kosovë dhe pastaj duhet të kemi parasysh që sjellja e saj është ajo sillet në akord në akordim të plot, edhe në koordinim të plot edhe me Rusinë. Mos harrojmë që na ka kaluar si tangent dhe parë mirë sepse nuk ka vendosur kurrë sanksione kundër Rusisë, një vend që është antar është në proces negocimi me Bashkimin Evropian. Që thotë jemi vend evropian. Pra janë pafundësisht shenja të qarta dukshme që duhet ishin parë në kohë, duhet ishin vlerësuar në kohë.